Unë ende nuk kam vendosur për të votuar këtë qeveri, betët shifët nesër se si do të në mirën vesh në mbledhe të kryesisë të ta kemi me në partisë. Për deri sot, vota ime është kundra kësaj qeverisë. Kjo deklaratë e shefit të deputetëve të Nismës Social-Demokrate Haxhi Shala dy ditë më parë kishte shqetësuar koalicionin. Atëherë në formim qeveritar të udhëhequr nga Abdulla Hoti, por vota pro për qeverin Hoti nga Shala, ndonse nuk erdi pas mbledhjeve të kryesisë së kësaj partije, Shala deklaroi se u bind që ta mbështes qeverin e re pas takimit me presidentin Hashim Thaçi dhe kreun e aleancës për ardhmërinë e Kosovës, Ramush Haradinaj. Unë para dy dite kam deklaruar që nuk do ta votoj qeverin Hoti për arsye të monopolizimit të partisë Nisma për Kosovën nga dy persona. Por mbrëm me vizitën që kam pasur në familjen time të presidentit dhe ish-kryeministit të Haradinaj, kam ndryshuar mendjen dhe vota ime do të jetë për këta dy persona, për qeverisë Hoti. E ai që e bindi Shalën, kryetari i AK-s Ramush Haradinaj, ka arsyetuar vizitën e djeshme të tij tek deputeti Nismës. Ai tha se ka qenë koincidencë vizita e tij e përbashkët me presidentin në shtëpinë e Shalës. Presidenti ka marrëdhënie miqësore me të kahershme me zotin Haxhi Shalën, edhe unë i kam nga ana ime, janë koincidenca këto, po me Haxhi Shalën ai ka qenë zëvesh komandant në Prizren, kur unë kam qenë komandant i TMK-s, pra kemi mbetë miq qatë herë, e kjo ka ndohë kështu. Unë thashe qësë votën këtë qeveri, nëse më vlerësonë, më beson, ai që të ti, përgjigja ti, ke po. Lidhur me deklaratën publike të deputetit Haxhi Shala për ndryshimin e qëndrimit e tij, ka reaguar edhe Institutit Demokratik i Kosovës, KDI, shpreh shqetësim lidhur me deklarimin e Shalës. Rikujtojmë që Kushtetuta e Kosovës neni 70.1 lidhur me mandatin e deputetëve thotë që deputetet e kuvendit janë përfaqësues të popullit dhe nuk i nënshtrohen asnjë mandati detyrues, bëhet e ditur në njoftimin e KDI-s.